Të nderuar mësimdhënës e të nderuara mësimdhënëse, duke ju uruar për një vit shkollor të suksesshëm, po ju aparaqesim tekstet e reja që ushtohen botimeve Albas për vitin shkollor 2023-2024 për nxënësit e klasave 1 deri në 5. Matematik 1, art figurativ 1, edukat fizike 1, edukat fizike 2, edukat muzikore 2, njeriu dhe natyra 2, shkaftësi 5, dhe teksti tjetër njeriu dhe natyra e klasës së 5. Këto tekste janë përfshirë në katalogun e teksteve shkollore të miratuar nga Ministria e Arsimit. Tekstet janë të shoqëruara me fletore pune ku nxënësi ushtron praktikisht njohuritë e marra në çdo temë mësimore nëpërmjet ushtrimeve dhe detyrave individuale ose në grup. Më shumë vlerë janë edhe librat e mësuesit, të cilët u vinë në ndihmë arsimtarëve për t'i realizuar në orën e mësimit të gjitha kompetencat që i përmbajnë kurrikulat përkatëse. Këto libra janë përgatitur edhe në formatin digital për të krijuar kushte për një mësimdhënie sa më bashkohore. Ju falenderojmë paraprakisht për kohën. Ju shkoj të mbarë ky vit i ri shkollor.